Mirëdita, mirë se erdhët. Jemi në mocën e ekonomisë. Ditën e sotme do të flasim për turizmin. Sipas shifrave zyrtare, ka rritje të numrit të turistëve të cilët kanë hyrë në Shqipëri përgjatë këtij viti dhe më konkretisht, sipas statistikave, vetëm në muajin nëntor ka pasur 50% më tepër vizitor krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndjekim material të shkurtër dhe më pas me të ftuarit i komentojmë. Nëntori ka shënuar shifra në rritje të hyrjeve të shtetasve në Shqipëri, referuar të dhënave të Institutit të Statistikave, mbi 300.000 persona kanë ardhur në vendin ton, duke shënuar kështu një nivel me 57.4% më tepër se sa në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Nga vende që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri, Spanja ka pasur rritjen më të madhe me 3.7 herë dhe Anglia me 93.8%. Megjithatë, edhe daljet e shqiptarëve kanë pësuar rritje. Po sipas të dhënave të Instat, daljet e shtetasve shqiptar nga territori i Shqipërisë gjatë muajit nëntor 2022 janë mbi 463.000, krahasuar me nëntorin e 2021-shit, ky numër është rritur me 47.9%. Nëse i referohemi 11 muajve të fundit, numri i shtetasve të dalë nga territori shqiptar ka kapur shifrën e 5 milion personave, duke u rritur me 36.4%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Po prezantoj me njëherë të ftuarit e mi për ditën e sotme, kam në studio zonjën Evila Popa, ekspertë e turizmi. Kënaqësi t'ju kem në studio. Po ashtu më është bashkuar dhe Majlind Lazimi. Majlind, mirëdita, faleminderit që je sërish me ne sot. Faleminderit. Ndërkohë, vetëm pas pak, do të kem po ashtu në studio dhe zotin Leonard Maçi, ekspert turizmi, dhe në një komunikim të drejtë për drejtë dhe zotin Besnik Vathi, përfaqësues si tur operatorve. Mirë, zonja Popa, për të nisur bashk, kemi shifra në rritje të qytetarëve të cilët kanë hyrë në territorin e Shqipërisë edhe gjatë muajit nëntor dhe flasim për 57.4% më tepër krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë. Në një pamje të parë, çfarë do të thotë kjo? Duket që është një vit të mbres lënës në fushën e turizmit. Për Shqipërinë patjetër shumë i mirë, por kemi përshtypjen që në gjithë në rang global turizmi këtë vit ka pasur rritja. Për shumë arsye, por arsyeja më e madhe është që mbas dy vitesh, më thënë pandemie dhe frikë të lëvizjes, po dhe kushteve të kufizimeve që kanë pasur vendet e ndryshme, për shtetasit e tyre, ky ishte një vit i lirshëm, le të themi, që njerëzit mund të udhtonin pa këto, le të themi kokçarjet, le të themi për vaksinën, të bëra, apo lëvizjet që duhet të kesh testin për të lëvizur e më radh. Kështu që ky do të ishte një vit i mbar, njerëzit do donin të kryenin pushimet e tyre në vendet e tjera të ndryshme, ku përfshihet edhe Shqipëria, prandaj kemi edhe këtë rritje. Sigurisht Shqipëria, duke referuar dhe të dhënave të organizatës botërore të turizmit, ne dimë që kishte një rritje pas tre mujorit, le themi të tretë, kishte një avancim goxha të madh, kështu që në Europë ka pasur ritmet më të mëdha të rritjes. Kështë një lajmë shumë i mirë, po kjo flitet vetëm në rast, flitet për situash lëvizjet, le themi hyrjen e udhëtarve. Nëse duam të shohim pastaj me sa përqindje ne kemi marrë në të ardhurat e tyre, kjo i takon statistikave të ndryshme. Do dalim me radhë, Majlindi, në një pamje të parë, po shifra për nëntorin. Jem dakord me analizën e Vilës, të më ka qenë një vit pozitiv, kuptohet që ka një rikthim në nivel global, edhe për shkak të asaj që quhet hakmarrja e turizmit, kuptimin e mirë fjalës që njerëzit janë të etur, të uritur për të përqiuar dhe për shpenzuar para. Sërish Shqipëri, duhet të them që fillim, si çdo sektor tjetër, ajo që farë mbetet problematike në parim është cilësia e statistikave. Dhe më thënë, ne këtu e themi që janë turist, por le themi janë vizitor. Sepse qartazi është vështirë të themi aktualisht se sa për këtyre miliona që tashmë janë konfirmuar nga statistikat e Instatit, janë realisht turist cilët shkojnë për struktura akomoduse, në për hotele, pra shpenzojnë para dhe një pjesë e këtyre, një pjesë mund të jetë edhe rezident që shkojnë dhe vinë dhe normalisht mund të qëndrojnë nëpër shtëpitë e tyre apo shtëpitë e dyta, çfarë si ka. Por, kështu që kjo është një analizë tjetër. Ajo që do të thënë është po, është një vit më i mirë se 2019, kjo është pak por i sigurt. Ajo çfarë është për tu parë, pastaj është sërish në krahasim me rajonin, do të themi transparent, themi sinqert që sërish kemi shumë problematika të cilat kanë bërë spari turistë në Shqipëri relativisht shpenzojnë më pak se në rajon, përfshi Malinezi apo vende tjera. Mund të kemi shifër që afërsisht një turist shpenzon jo më shumë se $390 në mesatare, pra supozojmë nëse do ri 4-5 ditë, pra sërish është një mesatare ulët në raport me patën tre fishin e ka Malinezi për çdo turist.
Shu që unë besoj që për te i vërsimi që du të japë në mënyrë objektive për anë pozitive të ti fluxin e rritje të turizme, dhe duhet të shikojmë si një loj, si loj reflektimi se shfarë du të bërë më mirë, spari për të shtuar edhe strukturat akomoduse, për të rritur cilësinë e shërbimit, sepse kishim çështje të caktuara këtyre në verën e kaluar, dhe së tretë duhet kuptuar që turizmi, si thashë një herë, duhet të parë një strategji pak më të gjatë. Çfarë lloj klientësh duam të thithin, çfarë lloj turistë duam të thithin, cilat zona kanë nevojë për turizëm familjar apo masiv, cilat zona kanë nevojë për turizëm elitar. Këto janë të gjithë çështjet të strategjisë zhvillimit dhe ka të bëjë me dy elemente tjerë që më kanë thënë më parë. Turizmi sa që është element kontente, përmbajtje që ka të bëjë me potencialin e Shqipërisë, që është këto potenciale vetare, malore, të gjithë vitit, po themi, qoftë në zona vetare, qoftë në zonat e brendshme të Shqipërisë. Po së dyti është paqë rëndësishme elementi i narrativës, fabulës, si e marketojmë dhe brandojmë një destinacion si është turizmi. Dhe që ti trajtojmë. Besoj janë shumë çështje bashkë dhe do i trajtojmë gjatë diskutimit. Mirë, më shbashkuar tani në studio dhe zoti Leonard Maçi, ekspert turizmi. Kënaqësi si do të kemë në studio. Ç'ishte ky çmim që kishe marr? Thjesht është një nga çmimet që i jepen si një ndër. Një nga çmimet që jepen në fund vitit, kështu që për mua ishte një vlerësim, thjesht është Albania Trend Business Award 2022, kështu që me sa duket, edhe ata kanë menduar një diçka që mund të më përkiste e mora, faleminderit. Nard, kemi shifra në rritje të numrit të turistëve të cilët kanë hyrë në Shqipëri edhe gjatë muajit nëntor dhe flasim për më tepër se 50%, 57.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në një plan të parë, si e sheh këtë shifër dhe çfarë do të thotë? Çfarë tregon? Po unë mendoj që Shqipëria do jetë gjithmonë e më tepër në rritje. Ajo që duhet jetë në rritje, duhet jetë pjesa tjetër, pra ajo pjesa pritëse, e cila duhet korespondoj me, si tu është, me pritëshmërit e akomodimeve, ose krimin e një ambientit përshtatëshëm për gjithë këta që janë kurios dhe duan të vinë, të vizitojnë dhe të shpenzojnë kohë në Shqipëri. Kështu që ajo që mendoj që është që këto 7 vitet e fundit edhe administrimet e njësive akomoduse, ndoshta edhe vetë tur operatorët janë specializuar në qikë më tepër, edhe vetë kushtet e zhvillimit e kërkojnë këtë pjesë, kështu që edhe ata janë përshtatur, kështu që kërkesë ofertë, raporti kërkesë ofertë është gjithmonë edhe më në, si thosh, ajo sita ka bërë punën e vetë, sepse ata që kanë marrë seriozisht sektorin realisht janë duke e treguar veten. Kjo ndodh më tepër tek, sipas mendimit tim, tek përshtatshmëria që është midis njësive akomoduese kryesisht, sepse vërtet këta vinë, po ku do të qëndrojnë. Kështu që është marrë seriozisht kjo pjesë. Do më thënë, edhe ndërtimit janë gjithmonë e më cilësore, edhe njerëzit arrinë të kuptojnë, ose më saktë operatorët e sektorit arrinë të kuptojnë që duhet bërë një hap i tillë për faktin që do më thënë, atraksioni për të ardhur në Shqipëri mos zgjinej ata që kanë menduar mirë Shqipëri. Fakti që Melia Group, do më thënë, ka bërë një resort i cili është me të vërtet jashtëzakonshëm për masa, me të vërtet botërore europiane, dhe është në pritje, janë dy ndërtime të tjera në pritje, gjithashtu dhe Iberostari është duke ndërtuar. Pra brende ndërkombëtare. Pra brende ndërkombëtare janë tashmë prezente në Shqipëri. Kjo bën atë që edhe besueshmëria, edhe vetë ofrimi i shërbimit do të jenë komfort ata asaj çka ata do të thonë gjejnë edhe në vende të tjera. Kështu që pa tjetër që kjo është një diçka që shkon në zhvillim e sipër. Sigurisht që janë politikat e shtetit ato që duhet të incentivojnë akoma më tepër pikërisht këtë lloj të ardhurë që përftohet nga turizmi. I marrim me radhë, se kam tashmë edhe zotin Besnik Vathi, përfaqësues i operatorëve turistik, po ashtu ekspert i fushës së turizmit, keni shumë vite që operoni në këtë fushë. Zoti Vathi, e tham që për muajin nëntor kemi gati 57.4% rritje të numrit të turistëve që kanë hyrë në Shqipëri, por në të njëjtën kohë, thuajse në të njëjtin nivel janë edhe ata të cilët kanë zgjedhur të pushojnë jashtë Shqipërisë. Si e shihni, çfarë do të thonë këto shifra për turizmin shqiptar? Unë nuk pare e pëlqej krahasimin që bëhet me vitin e kaluar, sepse dy vitet e kaluar e ishin vitet e pandemisë dhe në kushtet e bllokimit që kishte situata e kalimeve kufitare nga vendet e Europës Perëndimore drejt Shqipërisë apo anasjellës, lëvizjet kanë qenë tepër të kufizuara gjatë viteve të kaluara, pavarësisht se Shqipëria kishte masa më lehtësuese. Por, nga ana tjetër, nëse ne i referohemi vitit 2019, unë besoj
që rritje ka edhe me vitin 2019. Rritja e shifrave, jo thjesht e nëndorit, po e tër vitit në krahasim me 2019, i dedikohet dy faktorëve të rëndësishëm. Faktori numër 1 është pas pandemia, që do të thot në vitet e pandemis, në vitet e blokimit, turistët e huaj, apo ata shqiptarë, për të lëvizur, kanë qenë të penguar në presionin e mbylljeve, mbas heqjes së masave kufizuese, pati një shpërtim lëvizjes total në, nga të gjitha vendet drejt Shqipërisë, apo edhe nga Shqipëria drejt vendeve të tjera. Ky është faktori i parë. Faktori i dytë është në faktori i operimit të një kompanie ajrore që ka filluar fluturimet në Shqipëri dhe gjatë këtij viti, ata kanë pasur dhe kanë rreth 50 qytete europiane me lidhje direkte nga Tirana. Ndërkohë kur në 2019 të gjitha kompanitë bashkë nuk bënin as 29 qytete, vetëm një kompani low cost ka sjell 50 qytete të tjera. Ndërtimi i këtyre urave lidhse të reja gjatë këtij viti dhe hapja pa kufizime bëri që turizmi shqiptar jashtë vendit apo turizmi të huaj drejt Shqipërisë të jepen më shumë mundësi lidhje, më shumë ura komunikuese me çmime shumë më të lëvërdisme se sa tuturimet që kanë qenë me lidhje të ndërmjetme. Prandaj turizmi shqiptar paraqitet me rritje dhe ndoshta siç edhe është raportuar nga Organizata Botërore e Turizmit, Shqipëria është ndër 3-4 vendet në botë që ka rritjen më të madhe në krahasim me vitin 2019. Pra, jo thjesht ai 50% që, pasi mua s'para më pëlqen ta krahasoj me vitet e pandemisë, por me vitet e lirisë së plot, viti i fundit para pandemisë 2019. Pra, këto kanë qenë ato dy faktorë që sollën atë rritje të madhe, pavarësisht se sektori pati probleme dhe dobësitë e veta, u fillua me një frikë nga shpërthimi luftës në Ukrainë, vazhdoi me rritje të çmimeve për shkak të rritjes karburanteve apo të çmimeve të produkteve të tjera ushqimore dhe të energjisë, dhe me gjithatë rritje pati në lëvizjen e turizmit, si thash, për shkak të këtyre faktorëve. Rritja do kishte qenë më e madhe nëse nuk do ishte pengesë lufta apo rritja e efektet e luftës ukrainiane. Për të shpërndar diskutimi, zonja Popa, se përmendi me të drejtë edhe zoti Vathi, është dhe kjo një arsye që çmimet e biletave për shkak të një apo disa linjave low cost që operojnë në Shqipëri janë një avantazh. Kjo është shumë e vërtetë. Nëse ke një çmim bilete që është i arsyeshëm, po themi, edhe bëhesh mbar për televizor. Kjo është shumë e vërtetë dhe lidhja ndërmjet me vendet e ndryshme, jo vetëm europiane, por ne kemi pasur edhe lidhje të tjera, për shembull kemi pasur linja direkte nga vendet e Middle East, domethënë, Indisë Mesme. Dhe që nga viti i kaluar në 2021-shin kemi pasur këto lidhje direkte dhe këto kanë qenë një vlerë, le të themi, e shtuar në kuptimin e dhënies së mundësisë së turistëve të huaj të vinë dhe të vizitojnë Shqipërinë. Sa më e mundur të jetë, do më thënë, lidhja, pra connectivity, pa pasur këto lidhjet e ndërmjetme, si që përmëndi edhe Besniku, transitet, aq më e vlefshme është sepse njerëzit, kushdo që është turist, nuk do të hargjoj shumë ko gjatë rrugës, por do të jetë sa më afër vëndit, në mënyrë që ti hargjoj dhe ato parate tyre në vënd, jo, do më thënë, në ko, dhe temi koa më e gjatë, edhe komoditeti është shumë e madhë. Dhe njëta gjë vlen edhe për transporti nga momenti që mbrin në aeroport, por deri në vendin e caktuar ku ai destinacioni i Shqipërisë, le të themi, ku ai do të vizitojë, që mund të jenë vendet bregdetare, po mund të jenë edhe vendet kulturore në varësi të qëllimit të vizitës që ato kryejnë në Shqipëri. Kështu që tham ka pasur rritje në muajin nëntor se gjatë sezonit të verës edhe e kupton. Gjatë nëntorit
Shiko, po, e gjitha duhet parë në, në kontekstin e vitit, po. Mendoj unë. Sepse i gjithë viti ka qenë i mbarë në Moskaboj. Do të thënë, nuk është që ka pasur. Mbase ne na bëm përshtypje sepse nëntori, zakonisht nga që ne kemi gjithë rritjet në tremujorin e, e tretë, pra jo të fundit, po të tretin, ku është dhe bregdeti dhe që merë peshën më të madhe të turistëve të huaj. Sezoni veror, pra e kemi më të ngushtë atë sezonin ton të turizmit, dhe ne zakonisht jemi mësuar që bëjmë në këto festat hapet sezoni dhe mbyllet sezoni, që në fakt duhet jemi, nëse duam të krijojmë një turizëm të qëndrueshëm dhe gjithë vjetor, duhet mos kemi këto hapet e sezoneve, po është i vitit të turizmit. Gjithsesi, në kontekstin e vetëm të nëntorit, është thjesht për mua një rjedhoje të gjithë vitit. Mundësit e konektivitetit, pra të lidhjeve me, me low cost, me airline-et, i kanë dhënë mundësi akoma më të madhe njerëzve që të lëvizin, jo vetëm lirisht, po dhe në mënyrë të shpejt edhe me, me pak kohë humbje, gjithashtu edhe promovimi në revistat të ndryshme prestigjoze, apo online, le themi, për Shqiprin, të folurit, ne kemi pasur, në mosarëm të vit, kemi pasur organizimin e ligës, dhe me thënë të një nga ndeshjet më të mëdha të futbolit. Ato lën një shënim, pavarësisht se si e lën, po e lën atë shënimin që Shqipëria dhe fitet për një destinacion i cili është i sigurt dhe që vizitohet mirë dhe që është interesant edhe ku njerëzit mund të kalojnë një fundjavë apo disa ditë në këtë vend. Kjo është një nga arsyet, po gjithsesi ne kishim pastaj edhe organizimin e le themi të samitit të Ballkanit Perëndimor, pavarësisht se organizuan në dhjetor, po fjala kur fillon e shpërndahet që do të organizohet, gjithsesi në perceptimet e njerëzve fillon edhe lën gjurmët e tyre. Pra, gjithashtu Tirana ka qenë këtë vit kryeqyteti evropian i rinisë. Do me thënë, dhe gjithë këto organizimet nga, le temi, EU, në Komisioni Europian, apo Këshilli Europës, pra çdo lloj organizimi që ka lënë mbresa, dhe në vëndet të ndryshme të Europës përëndimore, kanë ndimuar në një promovim dhe në një siguri, le temi, për Shqiprin, po dhe në rritje të numrit të vizitorve. Në muaj të ndryshëm, jo vetëm gjatë verës, po edhe jashtë sezonit, le themi si që imi mësuar ne ta quajmë. Sezonit jashtë verës që kur mbaron shtatori, pra ne kemi tetori, nëntori, po do të shikojmë, do më thënë, dhe në muajt në vijim, se si do tjetë dhe vitit tjetër. Pa tjetër, të janë të gjithë faktorë që ndikojnë, në fakt, është gjithmonë pjesa e promovimit. Pjesa e promovimit ka rëndësinë e vetë në të gjitha aspektet, 360 gradë ndotoja, domosdoshmë nga sektori privat, ashtu dhe nga sektori shtetëror, me gjitha janë vetë ambasadorët e turizmit, pra të cilët ata janë të parët që qojnë më, bëjnë qasjen më të afërt, pra në gjithë strukturave turistike, kontakteve edhe gjithashtu edhe gjithë aspekteve turistike sipas natyrës së turizmit që mund të zhvillohet në Shqipëri. Kështu që ajo që themi dhe që deduktojmë nga të gjitha këto çfarë u tha deri tani është që zhvillimi infrastrukturës rrugore ose i gjithë infrastrukturave të tjera nuk bën gjë tjetër vetëm se lehtëson mundësitë për të pasur akses në Shqipëri. Nart marketingu nart, se di po, që e kemë raksin. Marketingu për Shqipërinë bëhet kryesisht vetëm dhe ekskluzivisht nga sektori privat. Për momentin ka shumë pak marketing nga strukturat shtetërore. Pra, domethënë nuk është më ajo çfarë është bërë në vitet e kaluara, tani ka nevojë për vërtet për një ndikim shumë të madh me anë të marketingut. Domethënë ambasadat tona duhet të organizojnë evente, pra duhet të thrasin vëmendjen e gjithë tur operatorëve ose sektorit privat turistik në vendet ku ato janë alokuar. Sepse kjo nuk përbën gjë tjetër vetëm shpërndarjen e informacionit. Shqipëria në disa tregje ose le të themi qoftë edhe të afërta por edhe pak më të largëta është ende e panjohur. Dhe ky është një aspekt i cili dëmton shumë pjesën e turizmit. Do të kishim pasur rezultate shumë më të mira nëse do të ishim impenjuar seriozisht në shfrytëzimet e buxheteve, pra vetë qeveria duhet investojë. Pra, si që tha edhe në Vila, organizimi eventeve ndërkombëtare që bëhet në Shqipëri, jo domosdoshmërisht në Tiranë, sepse Tirana
le temi tashmë është kryeqyteti par excellence në kuptimin e mirëfillt fjalës është kryeqyteti që përfit shumë evente gjatë gjithë vitit, por edhe eventet si Kalafest apo shumë evente të tjera, domethënë që organizohen nëpër destinacione. Nëse ne do të mendojmë që të quajmë destinacione, disa pika të Shqipërisë duhet që pikrisht të rrisim legjendën. Pa krijimin e një legjende, turisti nuk ka se çfarë të inkuriozohet apo se të vijë të vizitoj këtë vënd. Pra, kjo, çfarë është rëndësishme, është që duhet ngritur legenda në mënyrë që të shesësh, që ta shesësh atë dhe ti promovimi. Ti promovosh. Zoti Vati, do që di qka për të? Po. Lidur me promovimin, unë do të ngreja një problem te për të rëndësishme që sepse promovimi vërtet të gjdo biznes është i detyruar të promovoj biznesin, por Shqipëria nuk është detyrë e operatorëve turistik për ta promovuar, është detyrë e qeverisë shqiptare. Unë shikoj një ndryshim të politikës promovimit. Nëse gjatë tërë viteve, deri para pandemisë, ne kemi shfrytzuar shumë organizimin e panajireve ndërkombëtare, të mirë njohura, apo edhe më të vogla të turizmit për të promovuar Shqipërinë ku kanë marrë pjesë edhe operatorët turistik, shohim një tërheqje të Ministrisë së Turizmit për pjesëmarrje në këto panajire. Vërtet është shumë e rëndësishme organizimi e eventeve të shoqëruara, ndoshta edhe me një promovim të vendit si që ishin aktivitetet e ndryshme sportive. Por janë të pamjaftueshme nëse ne heqim dorë nga pjesëmarrja në panajire. Për shembull, organizime në nivel shtetëror, nga institucionet shtetërore. Mund të marë për shembull organizimin e panajirit të Berlinit. Është një nga më të mëdhenjtë për turizmin, ku marrin pjesë 120-150 shtetet të ndryshme. Ne pretendojmë që do bëhemi kampion në turizm, në rajon. Po si mund të tërhiqemi ne nga pjesëmarrja në panajirin e Berlinit? Ose edhe në qovë se Ministria vendosë, mendon të marë pjesë vetëm si për të promovuar pa pjesëmarrjen e operatorve turistik të cilët organizojnë takimet me partnerët ndërkombëtar. Do të ishte një fatkeqësi për turizmin shqiptar, një tërheqje nga pjesëmarrja aktive, ashtu si që marrin pjesë të 120 shtetet e tjera dhe vetëm Shqipëria ose s'merë pjesë, ose merë pjesë vetëm për si ministri, si bord turizmi. Nuk e kuptoj se qarë duan të arrin me të, në përmjet një ushë ndorësa do t'i bëja thile që të rishikonin vendimet e tyre. Pasi, ne vërtet të flasim për rritje të shifrave, por po të bësh analizën, unë i përmënda dy faktorë. Në asnjë nga këto faktore të përmëndur nuk ka ndonjë efekt të qeveria shqiptare. Nëse qeveria shqiptare do kishte rritur aktivitetin për promovimin, natyrshëm që shifrat do ishin më të larta, sepse edhe hapja e fluturimeve me lindjen e mesme u bë në mënyrë surprizë, e pa organizuar, e pa njoftuar. Pa përgatitur edhe sektorin e turizmit në Shqipëri. Pa përgatitur sektorin, dhe kjo bëri që në rrugët e Shqipërisë të shohim shumë indian, apo arab nga lindja e mesme, apo egjiptian, të cilët sorollaten në për Tiranë, por nuk kanë parabler ato produkte që Shqipëria ofron. Pra nuk kanë parabler ushtimet e ndryshme, vlerat e veçanta turistike që ofron Shqipëria nga jugu në veri dhe jo thjesht
vetëm rrugëve të Tiranës për të sorollatur apo për të rënë në duart e atyre që u dalin që në aeroport për të shitur në një shëtitje me ato makinat private. Do doja që edhe e kombinuar me operatorët që lëvizje do ishte më organizuar, ekonomia shqiptare do përfiton të akoma më shumë dhe ata turist që do të vini në Shqipëri do të dinin se që të flisnin në pëthim se çfarë kishin parë dhe jo thjesht shopping center apo rrugët e Tiranës. Do të dinin vërtet të raportonin dhe të kërkonin dhe të njoftonin dhe të dërgonin edhe fotot e tyre për të shpërndarë në rrjet për të vitur sa më shumë ardhin e turizmit në Shqipëri. Pra, ministria nuk duhet të qëndrojë pas, ministria duhet u heqë në promovim, në bashkëpunim me operatorët turistik, sepse do të jenë ata që do të realizojnë tërë këto organizim. Lazimi. Po? Po, të më thënë, unë e shikoj edhe nga pikpamja duke qenë se ne kemi zyrën e Horfat, kompanisë më të madhe konsulesë turizmit në Shqipëri dhe do të thënë është ne shikojmë nga pikpamja 360 gradë. Do të thënë nga pikpamja promovimit turistik, është shumë e vërtetë që Shqipëria pikëpari ka nevojë për një strategji të mirëfill turizmi, gjë që jo thjesht për formalitet që bëhet çdo 4 vite, tani bie që ka mbaruar 2019-2022 do të bërë strategji re, por do duhet një strategji me një plan veprimi, ku praktikisht duhet të koordinohet në nivel kombëtar, rajonal dhe lokal, që do thotë tipikisht vendet caktuar për shi praktikën europiane, po themi të Kroacisë, që është një vend i cili është lider në të fushë. Ne sërish kemi bordet e turizmit ose agjencitë kombëtare të turizmit deri ku të fjetur në kuptimin e rolit tyre parsor që është promovimi i destinacionit. Nuk kemi një organizim të menaxhimit të destinacionit që kanë shumë vende, nivel kombëtar, jo, as nivel lokal, ka ca përpjekje iniciativa nga projekte caktuara, por sërish projektet, maksimale projektet, çfarë ndodh është që vetë ky lloj strukture, kjo strukturë nuk funksionon më. Ajo çfarë dua të them është që ka nevojë për koordinim mes nivelit kombëtar që thotë qeverisë, niveli rajonal lokal mund të jetë bashkia dhe gjithë operatorëve apo le të themi grupeve interesi, përfshi operatorët turistik, përfshin shoqatat e biznesit, shoqatat e horekës të rast, hotelëris apo shoqatat e turizmit. Kështu që nuk kemi një zë të përbashkët, një kryes përbashkët ku vendimmarrja janë gjithë. Dhe në këtë mënyrë çfarë ndodh është që ajo që tha zoti Vafi, ne do kishim gati një lloj pakete para se sa të vinin, po themi, turistë rinj nga lindja mesme, që është treg i ri. Një të gjë është tregu indian, është treg pothuajse aq i masë se tregu kines. Pra, në këtë kuptim nuk kemi strategji se si do i qasim klientelës për tregjeve, ato që thash fillim. Kjo është e para. Së dyti, nuk përgatisim dot edhe sektorin privat, secili do jenë 3 apo 5 vjet arshme politikat e qeverisë në rast. Pra, a duhet nga ana tjetër, nuk përgatisim sektorin privat investimet. Çfarë lloj investimesh do të bëjmë? Investime luksoze, ka të bëjë për hotelëri, po themi 5 yje apo kemi nevojë për, po themi, hotelëri që shkojnë në 4 yje. Së treti është element i rëndësishëm që ne kemi diskutuar me Nevilën në fusha të tjera, që i mi vetëm vend që s'kemi një rankim, një lloj vlerësimi të strukturave akomoduese. Domethënë ti sot shikon një turist mund të vijë thotë, shikon një hotel që ka 5 yje në Tarac. Por është vërtet 5 yje dhe këtu është pastaj problemi se çfarë ti paguan për shërbimin që merr. Pra, do duhet që gjithë këto gjëra që ne i flasim. Elementi i parë më kryesor që ne sërish kemi probleme të statistikave. Pra ne themi këtu janë 7 milion apo 6 milion, fajkisht 7 milion mos gabosha viti aktual. Bravo, s'ka një ndarje të vizitorëve, por sërish po të shikosh veti stati kur bën shpërndajen e këtyre udhëtarëve, thotë që rreth 40%, 38-40% shkojnë në struktura akomoduese. Kjo statistika ka qenë 20% para 3 vitesh, 4 vitesh. Pra ka një përmirësim. Por sërish dua të them këtë që po spatëm statistika të sigurta dhe të besueshme, është e vështirë bësh politika promovuese. Kjo është një. E dyta pasaj është elementi që duhet të shikojmë destinacionin në tërësi, se ti mund të promovosh një bashki caktuar, por nëse destinacioni vetvete nuk ka promovim të dur, pra nuk ka një atë që thon big idea. Pra cila është slogani i Shqipërisë sot? Fatkesisht nuk kemi slogan mirëfill. Slogani i fundit ka qenë para pandemisë, po ajo go your own way, që përkthej Shqip shkon në rrugën tënde, që hajde përkthehet ti çfarë i thot një veshi dhe një turisti. Pra, domethënë ne kemi aq shumë gjëra, aq shumë potencial që nuk dimë ti marketojmë, nuk dimë ti promovojmë sa ç'duhet dhe duke thënë këtë, çmimin që ne marrim, pra atë që ne japim si shërbim është shumë më i ulët. Dhe padyshim ndodhe e kundërta, ku ti vendos një çmim i cili nuk reflekton shërbimin që merr turisti. Dhe këtu pastaj është problemi bumerang, sepse turistët që vinë këtë vit
mund të vinë, por edhe mund mos vinë. Ne na interesojnë turistët cilët janë kënaqur me Shqipëria, janë gatshëm paguaj më tepër se paguajnë këtë vit, dhe pse jo thrasin dhe shokët, miqt apo këdo që njohin që të vinë prapë në Shqipëri vitin tjetër, por me më shumë para për shpenzuar. Kështu që janë një gëshëtim faktorësh dhe e fundit fare pa dashur ta zgjasë analizën që sa shikojmë turizmin të integruar me sektorët tjerë, siç është bujqësia që është padyshim një nga sektorët më të rëndësishëm, sepse po të themi që janë 7 milion vizitorë, cilët realisht do thotë 7 milion konsumator, qoftë për periudhë caktuar, do thotë që është një boost, një lloj mbështetje e madhe për sektorin e bujqësisë, në kuptimin e furnizimit me gjithë sutat akomoduese me lëndë parë ose me lëndë ushqimore. Dhe së treti është elementi i strategjive të investime publike në infrastrukturë. Dhe më thënë, unë jam shumë i sigur që aeroporti i ri i Vlorës do ketë një rëndësi shumë të madhe për pjesën e jugut Shqipërisë, sepse do shmangë një pjesë fluksi që vjen nga Tirana, aeroporti kryesor, drejt të jugut. Po nga tjetër, do të jemi të gatshëm, kuptojmë që njëtën një nevojë ka dhe Veriu, sepse kemi distanca shumë të vogla në destinacionet që është Shëngjini, Ujë Velipoja, nga Tirana, por jam i sigur që në verë të kushton ose më saktë të harxhon më shumë kohë për shkuar nga Tirana në Velipoj apo Shëngjin për shkak të trafikut, sesa të shkosh në Vlorë. Kështu që është e rëndësishme të shikohet harmonizimi i politikave sektoriale të infrastrukturës, të bujqësisë dhe turizmit, në mënyrë sepse turizmi, besoj unë, është elementi përbashkues të gjithë sektorëve të tjerë dhe ka impaktin eksistente pozitive në terren më shumë sesa në ekonomi më shumë se sektorët tjerë, sepse punson më shumë njerëz, gati 5% ekonomisë, ka një impakt gjatë gjithë vitit. Dhe së treti është elementi që është ajo quhet intensiv në kapitalin njerëzor. Nëse energjetika është rëndësishëm sektori i zhvillimit ekonomik, sepse ti përmes energjetikës mban manufakturën, shërbimet, por sërish investimet në energjetikë janë natyrës kapitale, që thotë jo në njerëz. Janë kryesisht makineri, ndërsa turizmi është i vetmi element që mban punësimin dhe është elementet që jep adreson një pjesë çështjeve të tjera që ne kemi shumë të prerë, që është emigracioni, shpopullimi dhe mbajtjes njerëzve në zonat rurale. Pra, iniciativat e agriturizmit që vjen është shumë pozitive. Pse? Sepse mban një farë mënyrë, një mënyrë, një aktivitet ekonomik në zonat ku realisht përveç turizmit apo agriturizmit nuk kanë çfarë të merren. Kështu që do të parë pak më shumë strategjikisht turizmi, jo thjesht si një statistikë që sa hynë sa dalin, sepse kjo zotot azi, mund të hynë shumë më tepër njerëz, por nëse vi me duar në xhepa ose me çantën krah, për mua si ekonomist nuk më tregon gjë. Por unë do doja që pse jo dikush që vjen sot harxhon 300 në 400 euro për një udhtim në Shqipëri, pasi në vitit harxhoi 500-700 euro. Kuptohet duke qenë dhe i kënaqur për të ardhur prapë vitin tjetër duke harxhuar më shumë. A jemi gatshëm të bëjmë këtë lloj pakete pra këtë lloj oferte? Dhe unë them që këtu do të duhet jo vetëm qeveria që ka rol parsor, por të ulen tryezë dhe të vendosim në një mënyrë një lloj strategjie se si do zhvillojmë turizmin si një nga sektorët më vital të ekonomisë tonë dhe vetë të vetë punësimit dhe të gjitha aty arsye që thash. Brende, ka Shqipëria? Zojan Papa. Në cilin aspekt të brendeve? Flas të hotelerisë? Të hotelerisë, të produkteve që ofron? Po, në fakt, brandimi vetë i Shqipërisë është i rëndësishëm, kjo është kryesorja, si që përmëndi dhe Malindi. Ne kemi një brand të Shqipërisë që është miratuar vite për para, në mos ka bëjë në 2014, me sloganin Albania Go Your Own Way. Pastaj dolën disa të tjera Smile Albania e Mera, të cilat në gjykimin tim, nëse fillon edhe del me shumë slogane, bën konfuz atë që do të vi, më thënë që ku godasim ne, kemi këtë slogan dhe këtë brandim, apo kemi disa, le themi, kjo është e para. E dyta, pastaj, nëse flasim me brandimet, kanë filluar brandimet e rajoneve. Po. Në projektet e Bankës Botërore, ne dim që kam përshtypjen dhe Howardi ka qenë i përfshirë, po flitet për Sarandën, për Metin, Gjirokastrën edhe Beratin. Është investim i qeverisë shqiptare, në përmjet zbatohet nga fondi shqiptar i zhvillimit. Në të katër këto destinacionet, cilat janë shumë të rëndësishme në fushën e turizmit, në aspektet të ndryshme të zhvillimit të turistik, sepse dikush është në aspektin kulturor, dikush është në aspektin bregdetar, apo e kështu me radhë. Kështu që se cili nga këto vënde kanë brandimin e vetë në këtë rast, i cili është në zhvillim e sipër. Ajo që duhet të shoqërohet çdo brand, apo çdo markë që ne e quajmë, është që në momentin që ngrihet i gjithë produkti dhe kur brandohet, atëherë kjo duhet ketë besueshmërinë tek klienti.
ku që është turisti apo vizitori, në secilin nga rastet. Klient është në çdo rast, kështu që është klient, sido që ta quajmë ne. Kështu që ato duhet kemë besueshmërinë, sepse vetëm nëpërmjet besueshmërisë të kësaj brandi, pra se si ato e kalojnë kohën e tyre, pra që është perceptimi, ato do të shkojnë mbrapsht dhe do të thonë eksperiencën se sa e mirë ishte. Në momentin kur kemi një eksperiencë shumë të mirë, atëherë ne kemi një raport të lartë të kthimit të njerëzve. Do të thënë, mund mos jenë të njëjtit njerëz, ama janë miq të këtyre njerëzve të cilët e vizituan Shqipërinë. Si domosdoshmërisht si puna jon kthehemi në të njëjtin destinacion. Por ama kur ne flasim me miqtë tonë që ishim le të themi në Paris e kaluam shumë mirë, atëherë shkojnë ato të tjerët në si rjedhoj. Në rastet kur nuk kanë një eksperiencë të mirë, atëherë ky numër është më i lartë se sa ato që do të vinin nëse do të kishin eksperiencë të mirë. Dhe ky raport është diku tek 3 me 10. Pra nëse më shpejt se sa fjala e mirë. Ndaj, për ne është shumë e rëndësishme jo vetëm ta ndërtojmë këtë produkt, po dhe ta brandojmë, ta paketojmë dhe ta brandojmë në mënyrë që kushdo që të vitë dhe vizitoj Shqipërinë të ketë eksperiencën më të mirë të mundshme në mënyrë që të kemi të ardhura të larta, pra ai që vjen do të shpenzojë më shumë të ardhura, po ama të ketë dhe fjalë të mira për të thënë që këto të ardhura të jenë konsistente, pra të qëndrueshme, këtë qëndrueshmëri dhe të jetë në vazhdimsi. Sepse ne, në qofse do të krijojmë dhe punësimin e vazhdueshëm, pra turizmi bëhet me burimet njerëzore. Marketimi me social media tjetër, okay, përdore teknologjia, po në rastet kur ti do të prekësh destinacionin, ti do të kesh njerëzit. Se në fundit, nëse produkti i, le të themi, ndryshe është produkti turistik, krahasuar me një produkt, le të themi, i mobiljeve. Një mobilje ne e marrim e çojmë në shtëpi. Ne hoteli nuk e çojmë në shtëpi. Ne eksperiencën që marrim në një fluturim, le të themi, nga ajri, nuk e marrim në shtëpi. Por, atë ndjesin është ajo që ne e marrim në mbrapsht në shtëpin ton, dhe ndaj me miqt, me të afërmit, me ato që njohim, dhe i themi që mund të shkoni të vizitoni këtë destinacion. Nardi, përsa i përket ndarjes së turizmit në Shqipëri, se të paktën ajo që unë konstatova gjatë festave të nëntorit ishte që Korça ishte plot. E te i mbushur. Po, në të vërtet Korça është vërtet plot 12 muajt e vitit. Dhe ky është një faktor që është konservuar në kohë dhe është në një farë mënyrë menaxhuar shumë mirë nga pushteti vendor. Sepse vetë qyteti Korçës nuk ka lejuar ndërhyrjet se tu është arbitrare në infrastrukturë dhe përjedhoj është ruajtur një produkt autentik i cili ka qenë vite me radhë, por është edhe dashamirësia e vetë qytetarve për shumë të Korçës ose banorëve të Korçës që ta ruajnë, ta konservojnë, do më thënë, dhe ta promovojnë dhe ta shesin me shumë dashuri atë që farë kanë. Ajo që është rëndësishme është pjesa që ata e kanë këtyrë në bindje këtë gjë. Dhe bindje çfarë do të thotë që më shumë para në xhepat tona. Pra, të ofrojmë mikpritje, të ofrojmë të gjitha kushtet, siç është pastërti mikpritje dhe siguria mbi të gjitha, kështu që këto janë tre elementet kryesor. Por ajo që është e vërteta është që ata e kanë përkthyer këtë në qëndrueshmëri. Sepse në fund fundit ajo që duhet është qëndrueshmëria. Korça ka serenatat, ka kulturën e vetë, por është punuar shumë mirë, domethënë në kompleksitetin e të gjithë çështjes edhe nga pushteti lokal, por edhe nga vetë organizatorët e si thosh ata në aktivitetet e vogla, pra në ato të vogla, pra supermarketet e tyre e kanë kuruar shumë mirë. Kjo ka bërë që fluksi drejt Korçës është shumë. Nuk ndodhe njëta gjë me Pogradecin. Po pra pjesa tjetër. Po jo pse është, domethënë nuk është problemi i pushtetit vendor, është sepse mungon, pra ajo që themi është infrastruktura. Ajo infrastrukturë, nëse nuk njësohet në mënyrë të barazbleshme për të gjitha destinacionet, sepse strategji turizmi janë bërë shumë. Janë bënë pothuajse çdo vit nga një strategji turizmi. Është shumë e rëndësishme kush e bën një strategji turizmi. Nuk mund të vi një huaj pa pasur një periudhë stazhi të jetuar pranë zonave. Pra, ndryshe do të bëhet strategjia për pjesën veriore, pra për Alpet shqiptare me që Shqipëria. Me absolutisht, sepse çiftelies sa do ne ta mësojmë ditë bjerë më mirë ai që ka lindur me të si vegël muzikore. Por ajo që themi është që ka nevoj për dedikim. Ministria Turizmi duhet jetë vetë Ministri Turizmi. Qëfar du me thonë infrastruktura? Se e morëm rastin konkret atere, këtë Pogradeci. Pra, se Pogradeci është i lënë në atë gjëndje që është i lënë. Pogradeci në të vërtet, ne do bëjmë dy krahasime, pra brënda Pogradecit, për një da gjë. Pra, në qëse do themi të Olgën, ajo në tushë e mishtit. Po, fshati tushë e mishtit.
Pra, Voloreka, fshati Tushemishtit dhe Pogradesi qytet, qendër. Cili nga këto të treja kërkon ose më sakt tërheq më shumë? Pra, njerëzit shkojnë më shumë në Tushemisht dhe në Volorek, se sa qëndrojnë në... Pra, ekziston një lloj situash dhe më dhe një lloj veçantie që duhet krijuar, sepse figura e Lazgushit është aty, është prezente, domethënë, por ka nevojë për më shumë. Mungon ajo që them, më fal, mungon ajo që them lart, legjenda. Fabula. Apo mungon fabula, pra, është fabula, pra duhet ngritur fabula, ngritur fabula. Fabula për sa i përket pjesës së hotelerisë. Jo, në restorante. Shiko, do mbajmë gjithmonë parasysh faktin që Shqipëria është new entry në fushën e turizmit, ëh. Domethënë, ne jemi eksigjent, pra kërkojmë gjithmonë më shumë për këtë pjesë dhe kjo është shumë e drejtë për të bërë sepse tashmë jemi në qendër të Ballkanit, nuk flitet më për turizëm kombëtar, por flitet për turizëm rajonal. Dhe turizmi, sidomos nga Këshilli Rajonal i Bashkëpunimit për Evropën Veriprindërore, kërkon që turizmi ballkanik ta shësi sipas lokaliteteve, pra si janë 6 ekonomi që përfitojnë nga turizmi. Por gjithsecila nga këto ekonomi duhet bëj pjesën e vet për të promovuar. Tani sistemi evropian i turizmit kërkon që të gjithë pushteti lokal është i direkt interesuari në mënyrë që të ai sektor që është shumë i rëndësishëm edhe në GDP-n e shtetit dhe të ardhurave të mirëfillta të bëjë të pamundurën që të raakordohet kushtetin qendror për të sjellë sa më shumë investime. Pra, imagjinojmë nëse Pogradeci, le të themi, do të kishte një iniciativë me të gjithë ose Bashkia Pogradecit me gjithë asetet që ka, ka ndodhur në Como. Pra, ata kanë ofruar mundësira për të investuar personazhet e njohura të kinematografisë. George Clooney ka shkuar, ka ndërtuar vilën. Kjo është një mod, pra është kthehet në një lloj miti. Miti është kthehet në një lloj religjioni, se miti është pjesë e religjionit, që do të thotë që imagjinojmë nëse ne do të ftonim një personazh, ku ta di unë si, po e zëm Shakira, nëse do t'i thoshim urdhro, ja ku e ke këtë terren, ta ofrojmë neve dhe hajde. Hajde bëjmë edhe me lagjet për shkakun në Tiranë, që do vlem shtëpi atje, se janë njerëz të mirë jashtë filanë. Kemi raste më të mira në periferi të Tiranës, kështu që ky është dhe efekti, sepse ti nëse nuk ndërton fabulën, është gjithë një zinxhir, është gjithë një lidhje organike, le të themi, domethënë. Po kur flasë për infrastrukturë rrugore, letë imaginojmë që ose Shqipëria do kishte krye put një autostrad, e cila do të uthtonte me një shpejtësi 130 km në orë, nga Veriu dhe deri në jug. Çfarë do të ndodhte? Do të ndodhte që ai djathi Kaçaniku do të shkonte në Kondispol, dhe produktet e Kondispolit do shkonin për 2 orë, domethënë, dhe kjo çfarë sjell? Sjell furnizimin, sjell ndërthurjen e të gjitha pasojave ekonomike. Pra, të gjitha aktivitetet, vjushmëria, ecuria, të gjitha këto pra bëhen shumë herë më të lehta. Dhe aksesi është i drejtë për drejtë. Këto janë gjitha ato që, domethënë, plotësojnë panoramën e të qenurit një destinacion turistik. Domethënë, aeroporti i Vlorës do të bëhet më i madh se ai i Tiranës dhe do të shohim cilat janë ndryshimet. Do të bëhet porti i Durrësit, sigurisht që ai do të sjellë patjetër, domethënë, një vëmendje ndryshe. Por aeroporti Kuksit gjithashtu do të marrë edhe vëmendjen akoma më të madhe lidhur me këtë pjesë. Pra, vetë aeroporti ose vetë qeveria duhet të jetë në gjendje dhe vetë pushteti vendor duhet të jetë në gjendje që të bashkëpunojnë me të gjithë operatorët e sektorit lokal, pra vendas, në mënyrë që të sjellin aty atë që ka bëhet që në momentin e mbritjes. Pra, ajo mirëseardhja është me një prezantim në vetvete. Zoti Vathi, në vijim të diskutimit. Shiko, për ta zbritur në terrenin konkret, më shumë se sa teorik. Unë të gjoj shpesh disa, jo Korça, jo Pogradeci, Korça është rritur turizmi, ka pasur lëvizje shumë. Kur vjen puna konkretisht, unë nuk kam parë një shifër se sa dhoma hoteli ka Korça. Në një kontrol që po bëja unë për qetur grupe, për të dërguar grup në Korçë, hoteli më i mundshëm nuk i kalon të 25-30 dhoma. Se është lloj strukturave. Se kanë ruajtur strukturat e shtëpive të vjetra. Kryesisht. Në qoftë se Korça në total ka shtretën, le të themi 300-400, çfarë është për turizmin kjo? Asgjë.
Nëse në Durrës, në plajin e Durrësit, një hotel ka 300 shtretër, janë 1000 hotele, dhe me një mesatar që unë mendoj që duhet të jenë rreth 10.000, 15.000 shtretër në Durrës. Nëse për vitin e ri në Durrës kanë planifikuar janë 10-15 hotele të hapur për turistët serbë dhe bulgarë, që mund të shkojë numri në 4.000-5.000 veta të ardhur. Çfarë është numri i 300 vetave që shkojnë në Korçë, pasi sinqerisht është ekonomia e një qyteti, është një qytet që po mbahet vetëm nga kjo. Nuk të ketë turizëm pa hotele, nuk mund të ketë çdo produkt, çdo resurs, çdo burim turistik duhet shoqëruar me inventarin. Pasi vërtet mund të shijosh pazarin, ato vlerat që ka Korça, shtoj vlerat e Boskopojës, por ku janë hotele, sa hotele ka, sa mund të mbajnë, sa grupe mund të mbajnë. Në qovë se shkon me një hotel në Korç, vetëm njëri mund të ketë 10 dhoma, tjetëri 10 dhoma, një grup duhet të ndash në 3-4 hotele. Pa pasur hotele dhe pa ndërtuar hotele, nuk mund të quhet turizëm, turizëm vendas, po kur vje puna për turizëm ndërkombëtar, vlerat për momentin janë në ato qytete, në ato vende ku ka struktura hoteliere. Nëse ju përmendet Pogradecin, unë nuk e krahasoj Pogradecin thjesht me Korçën. Pogradecin le ta krahasoj me krahun përballë, që ka, me Strugën dhe Ohrin. Në Strugë dhe në Ohër ka një aeroport i cili funksionon gjatë gjithë vitit, në të cilin deri para 3 vjetës vinin më shumë çartera se sa vinin në Shqipëri, i cili hapet për plazh në prill, maj, me çartera të dedikuar për turizëm dhe mbarojnë në tetor në ndorë, ndërsa në Pogradec janë ja 2-3 hotele të cilët mbushen as mbushen për 15 ditë gjatë vitit. Pra, turizmi nuk është vetëm vlera që mbeten në potencë, në mundësi. Vlera, nëse nuk shoqërohet me hotele, mbetet për një të ardhme të afërt apo të largët. Pra, strategjit kur fillojnë dhe ndërtohen, duhet të shoqërohen se s'bën edhe me atë inventar të domosdoshëm të hoteleve. Sepse ndodhë për shembull aeroporti i Kukës. Flitet shumë, mundësit janë shumë të mëdha që i aeroport të funksionoj, por për turizmin, vlerat, ai aeroport i ka tepër minimale. Pasi inventari i hoteleve në një zonë prej 30-40 km apo 50 km është minimal. Nuk mund të quhet zonë zhvilluar turistike ajo zonë që nuk ka se ku ti pres. Mund të shërbej si për lëvizjen e etnisë, migrantëve drejt Shqipërisë apo shqiptarët për lëvizjen e etnisë apo edhe shqiptarët e Kosovës. Po kështu edhe aeroporti i Vlorës. Aeroporti i Vlorës, kur të ndërtohet dhe filloj nga aktiviteti, do në nxjerr në pasqyrë atë problematik që do të shfaqet. Sa tretër janë në zonën e Vlorës, dhe jo më shumë se sa 40 minuta larg Vlorës. Se që në qofë të kaloj më shumë, nuk do vitë turisti për të kaluar plazh për të udhëtuar 4-5 orë deri në Saran nga Brekë. Nëse do të ndërtohet një aeroport në Saran, inventari hoteleve është mjaft i lartë në atë zonë, ka struktura, sa që ajo zonë, pjesë përfaqësimisht zonë e varur nga temperaturat e Korfuzit. Pra, duan s'duan, sidomos gjatë pandemisë, u pa që e penguan hapjen e kufirit me Shqipërinë, se mos ndoshta Saranda i merte turistët që do të vinin në Korfuz. Dhe Shqipëria ishte vendi i fundit
që u hap me Greqin, dhe ishte kjo arsye, sepse Korfuzi mund t'i, Saranda mund t'i merte turist Korfuzit. Pra, për ta mbyllur pozët vafi? Për strategjin, sincerisht, duhet të shëkërohen me të gjitha efektet dhe pasojat dhe nevojat që ka. Ka një doja të shtoja, të mos të. Zoti Vati, falenderoj shumë që ishe me ne. Po ashtu falenderoj të ftuarit e mi që kisha sot në studio, të nesi dhe ishim bashkë edhe sot. Ne kemi ardhur ndërkohë në fund të mocën e ekonomi. Faleminderit që na ndiqni.